Ja 10 vjetë, kategorisa bisnet superiore, përballë vllaznit me Kuksin, transferta e kadrit të rallazi për skuadrën Guçe Blu, e cila në 3 ndeshjet e mëparshme ka marrë një fitore, një barazim dhe një humbje. Në konferencën e shtypit dhe një ditë përpara ndeshjes, trajneri Guçe Blu Miguel Memeli e nisi aty ku e la në konferencën e pas ndeshjes Skënderbeu Vllaznia për fatkeqësinë e familjes së kolegut Alban Hasani. Parim Leonit bëjnë ndryrje, duke i shprehur ngushëllimet më të sinqerta familjes Hasani për humbjen e vajzës tyre, prindërve Albanit edhe Sarës, dy motrave të vesës, Ines dhe Hires. Shpresoj që të gjejnë qetësi edhe të kalojnë këtë moment të vështirë. Pozitive për kampin Kuqe Blu janë rikuperimet e portierit Qarri si dhe sulmuesit Gomesh, por një gjë e tillë nuk është e mundur për Hakën. Qarri është rikthyer, po shikojmë me kujdes Bruno Gomeshin, edhe pse është në hapat e parë, ditët e para të stërvitjes, po që nuk do të jetë në skuadrën edhe besoj këto janë kushtet, Ersini mungon përsëri. I pyetur nga RTS Shkodra, nëse do të ishte i kënaqur edhe me një barazim në Kukës, Memeli përgjigjet: nuk hym në fushën e lojës për barazim. Pa diskutim gjithmonë hym për të fituar. Sekondar edhe kundërshtarët e tjerë hym për të fituar. Tani objektivi dhe mendimi i parë është që të marrim maksimumin nga ndeshja që janë 3 pikët, por që do të shikojmë procesin në fushën e lojës për gjitha ato komponentet që thash, të marrim maksimumin nga kjo ndeshje nesër që janë 3 pikët edhe besoj kështu do të vazhdojmë. Nga ana tjetër, optimizëm për të marrë 3 pikë në këtë ndeshje ka edhe në kampin Kuksian, gjë të cilën e deklaron Olton Kernaja, zëvendës trajneri i ekipit të Kuksit. Nga Vllaznia është besuar maksimalisht në ne, kjo edhe për emrin e madh që ka Vllaznia, por edhe për cilësitë e lojtarëve që ka brenda. Ne duhet të bëjmë faktorin fushë, nuk duhet të diskutojmë 3 pikë në këtë ndeshje. Situata në ekip, si që tashtë mësi, për është e mirë, nuk ka mungesa përveç se Daniel Momori, i cili ka pasur një dëmtim, ka një të treja që më bërë, pjesa tjetër është e gatshme për sfidën e ditës së premte. Ndeshja Kuksi Vllaznia luhet nesër në stadiumin Kukës Arena, duke nisur nga ora 14.